Ky vit ka qenë një vit I kaosit politik, sepse kemi pa sërish dy fytyrësi të politikanëve. Edhe duan reformën drejtësi, edhe se duan reformën drejtësi. Frymëria demokratike ka qenë qartë që në fillim, për domosdoshmërinë e reformës në drejtësi. Kemi inkurajuar komisionin e reformës. Kemi inkurajuar për të bërë një reformë tërësore në drejtësi. Reformë që kap dy linjat. Kap linjën politike, kap dhe linjën tjetër juridike. Pa një reformë tërësore do ishte shumë e vështirë që gjërat shkojnë mbarë në Shqipëri.